Vetëm disa muaj pas lindjes së tij, një foshnjë e pafajshme u gjetë vdekur në fund të një pusi 30 metra. Më tragjike se zbulimi i tmerrshëm, megjithatë, është ajo që çojnë në gjetjen e trupit të tij atje. Dylan Groves u zbulua i vdekur në fund të një pusi pranë shtëpisë së tij në Ohio rreth 6 muaj pas lindjes së tij. Mjerisht, foshnja e pafajshme nuk pati kurrë një shans pasi lindi me drogë të paligjshme në sistemin e tij. Megjithëse ajo hoq nga kujdestaria e prindërve të tij, Jessica Groves, 39 vjeçë dhe Daniel Groves, 41 vjeç, dhe u vendos nën kujdestarinë e shërbimeve të fëmijëve të qarkut Koto. Agjencia nuk arriti ta mbrojë atë. Dylan fillimisht u vendos në kujdestari, por në më pak se 2 javë ai u kthye te babai i tij në bazë prove, si pjesë e një programi ribashkimi nga shërbimet e fëmijëve, të cilat ruajtën kujdestarinë ligjore të foshnjës. Daniel Groves plotësoi kërkesa që djali i tij të kthehej në kujdesin e tij. Megjithatë, brenda disa ditësh, Daniel nuk ishte në përputhje, duke anashkaluar datat e gjyqit, vizitat në shtëpi dhe takimet me mjekun. Gati 4 muaj pasi e ktheu Dylanin te babai i tij, shërbimet e fëmijëve njoftuan policinë sepse nuk kishin arritur ta kontaktonin Danielin dhe ta gjenin atë. Policët shkuan në shtëpinë e babait të papërgjithshëm, por askush nuk u përgjigj. Ata u kthyen disa herë me të njëjtin rezultat. Më në fund, gjatë një vizite tjetër një javë më vonë, autoritetet gjetën Danielin dhe Jessica Groves duke hipur në një makinë. Megjithatë, pas një ndjekje, çifti u arratis në një zonë të pyllëzuar. 3 javë më vonë, detektivët ekzekutuan një urdhër kërkimi. Jessica u arrestua menjëherë, por Daniel u barikadua brenda rimorkjes së tyre dhe pasoi një përplasje 6 orëshe përpara se ai më në fund të dorëzohej dhe të arrestohej. Pasi ishte në paraburgim, Daniel pranoi se djali i tij kishte vdekur, por u dhoqi autoritetet në një ndjekje të vështirë në kërkim të trupit të Dylan. Përfundimisht, kufoma e foshnjës u gjet në fund të pusit 30 metra të vendosur në një pronë të lirë 2 kilometra nga shtëpia e tyre. Ajo ishte fiksuar në arkat e qumshtit. Arkat e qumshtit që përmbanin eshtrat e foshnjës Dylan ishin mbështjellë me 6 shtresa plastike dhe ishin mbyllur me shirit ngjitës, një zinxhir dry dhe lidhëse sipas një autopsie. Dylan pasoi fraktura të kafkës në të dy anët e kokës, një thyerje të krahut të majt, një frakturë në këmbën e majt, dy brinë të majta të thyera, hemorragji të indeve të buta në murin e kraharorit të gjatë dhe një çarje në krahun e tij të majt. Mediat raportojnë se lajmi për vdekjen e Dylan shkaktroi Andrea Bowling, nënën kujdestare të Dylanit për 12 ditë shkurtra pas lindjes së tij. Andrea, e cila e përshkruaj Dylanin si një fëmijë të ëmbël, të dashur, të lumtur që do të ndikonte përgjithmonë në jetën e saj, shpresonte që ai përfundimisht ta kthente atë. Në vend të kësaj, ajo beson se sistemi do shtojë atë tmerrsisht. Ati i pëlqente të mbështillej me pelerinë dhe të mbahej afër, dhe unë e bëra këtë me të për 12 ditë rresht, kujtoi Andrea e përlotur. Ajo ishte kaq i çmuar dhe adhurueshëm, i bëra mira foto në kohën e shkurtër që e pata. Andrea shpreson se historia e Dylanit do të ndesë ndryshime pozitive. Kjo së bashku me besimin e saj se do ta shoh përsëri, është ajo që ndihmoi atë të përballonte vdekjen e tij të pakuptimt. Duhet të bëjë ndryshime për këtë sistem që kemi. Kjo nuk duhet të kishte ndodhur kurrë. Unë dua që jeta e Dylan të ketë atë qëllim dhe atë kuptim që të ndaloj që kjo të mos ndodhë më, tha ajo. E di që ajo është atje lart në parajsë dhe besoj vërtet se do të më pres mua. Daniel dhe Jessica Groves u paditën të dy për 11 akuza në lidhje me vdekjen e Dylan, duke përfshirë vrasjen e rënd, vrasjen, rrezikimin e fëmijëve, abuzimin e rënd të një kufome, ndërhyrjen e provave dhe 4 akuza për sulm të keq. Përveç ndërhyrjes në kujdestari dhe rëmbim, meqense fëmia vdiqi ndërsa mbahej nga shërbimet e fëmijëve, të cilat kishin ruajtur kujdestarin ligjore, si Danieli ashtu dhe Jessica u deklaruan të pafajshëm. Mund ta imagjinoni. Jessica pranoi në gjykatë se e vrau Dylanin, megjithatë, duke e quajtur atë një aksident. Urdhri i kërkimit që e çoi në arrestimin e Danielit dhe Jessicas dhe zbulimin përfundimtar të trupit të Dylanit, gjithashtu rezultoi në përballjen e Danielit me akuzat të palidhura për vjedhje dhe marrjen e pasurisë së vjedhur. Artikujt e vjedhur me vlerë $42,000 u gjetën në pronën Grove, duke përfshirë dy makina, një kamping dy rimorkje, një automjet me detyrë shërbimi dhe një kositës e bari. Në kohën e arrestimit të Danielit, ai ishte tashmë në provë për një akuzë për vjedhje kundër vajtëse. Ai u lirua në të njëjtën kohë në lidhje me një rast të veçantë vjedhje që përfshin dy akuza për krime dhe një akuzë për kundërvajtje. Historia e tij e renditur kriminale bëri që shumë njerëz të pyesin pse shërbimet e fëmijëve ja kishin kthyer djalin Dylanin kaq shpejt, duke çuar në një protestë paqësore jashtë ndërtesës së agjencisë. Pjesëmarrësit e protestës besojnë se agjencia është pjesërisht përgjegjëse për vdekjen e Dylanit dhe duhet të mbahet përgjegjëse për shkëtimin e tij nën kujdesin e babait të tij.
Në përgjigje të zinxhirit tragjik të ngjarjeve, bordi komisionerëve të qarkut Shioto i kërkoi bordit të shërbimeve të fëmijëve të vendoste drejtoreshën Laura Fuller në leje administrative në pritje të një hetimi të palës së drejtë. Agjencisë ju kërkua gjithashtu që të shqyrtonte menjëherë rastin që çdo familje në kujdestarinë e qarkut nga frika se një dajlan tjetër mund të priste në krah. Çuditërisht, Dr. Fuller nuk u pushua nga puna. Drejtoresha ekzekutive Laura Fuller do të mbetet në pritje të rezultatit të rishikimit të palës së drejtë, thanë zyrtarët në një deklaratë pas mbajtjes së një seance ekzekutive 3 orëshe për të diskutuar fajin e saj. Ne do të kërkojmë një takim me agjencitë partnere për të lehtësuar më mirë marrëdhëniet e agjencive për të ndihmuar në promovimin e mirëqenies më të mirë të fëmijëve të qarkut ton. Ne si bord kujdesemi shumë për fëmijët në kujdestarinë ton dhe jemi thellësisht të pikëlluar nga tragjiku i Dajlan Grove vdekje. Akoma më shkatruese është fakti që familja e gjerë e Dajlanit e pa rastin, për undje e pafuqishme për të bërë ndonjë gjë për të. Unë mendoj se gjithë situata është e tmerrshme. Ne e dinim që nga momenti që Jessica ishte shtatzënë se do të ishte diçka e tmerrshme, tha kushërira e Dajlan. Ne jemi të dy të neveritur dhe të shkatruar nga ajo që ka ndodhur, shtoi ajo. Sa i përket kërkesave të ribashkimit që babai Danieli plotësoi, ajo tha, nuk mund të imagjinoj se ju pastrua nga droga që merrte në 12 ditë. Familja është kritikuar se nuk ka ndërhyrë, por sipas Alicias nuk kanë mundur. Daniel dhe Jessica nuk do të na lejonin të ishim pranë tij, tha ajo. Njerëzit po postojnë, pse nuk e bëri familja këtë? Pse nuk e bëri familja? Por Danieli na kërcënoi se nëse do të paraqiteshim në pronën e tyre, ai ose do të na qëllonte për vdekje. Ne dëshirojmë që të mos e jepet asgjë më shumë se dënimi maksimal këtyre individeve të sëmur, të cilve ne kemi barën që i kemi familjar. Dëshira e familjes u realizua në atë që do të ishte ditëlindja e parë e Dajlanit, kur prindërit e tij mësuan fatin e tyre në gjykat. Megjithëse Daniel Gross u shpalli pafajshëm për vrasjet e rënd, ai u dënua për 10 akuzat e mbetura dhe u dënua me burgim të përjetshëm. Ai nuk do të ketë të drejtë për liri me kush derisa të mbush 89 vjeç. Jessica Gross u shpall fajtore për të gjitha akuzat dhe u dënua me burgim të përjetshëm pa mundësinë e lirimit me kusht. Ata që e duan Dajlanin shpresojnë se vdekja e tij është një thirrje zgjimi pasi droga pushtoi jetën e Danielit dhe Jessicas, duke bërë që Dajlan të linte duke vuajtur nga efektet anësore të varësisë së nënës së tij. Ati i pëlqente të mbështillej me pelerin, të mbahej afër sepse vazhdimisht kishte tronditje, tha Alicia dhe ashtu si Andrea, ajo dëshiron që historia e tij të frymëzojë ndryshim. Ndërsa familja e tij që e pati 12 ditë në kujdestari, që e donte atë më shumë se çdo gjë që dikush mund të imagjinojë, mos e lini të jetë vetëm një fytyrë tjetër e një fëmije që kishte fatkeqësinë e prindërve të droguar. U luta jo. Unë dhe familja ime do të përdorim zorin ton për të siguruar që Dajlan James të mos harohet.